Të nderuar televizionistë, dashur më kishin ja u takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, së bashku me ju, dua të trajtoj një temë që mendoj të na interesoj të gjithëve. Zoti tha, kush është besnik në të vogla, do të jetë besnik edhe në të mëdha. Sa një pakujdesi e vogël, një gabim e vogël, një defekt i vogël ose një problem në karakterin ton, sjell rënje, dëme, fatkesi materiale, fizike, por mbi të gjitha shpirtërore. Letrën e apostull Jakovit lexojmë. Sepse ai që do të ruaj ligjin dhe gabon mbi një, është pajtor mbi të gjitha. Sepse ai që tha mos kurvëro, tha edhe mos vrit. Po në mos kurvërofsh, po të vrasës, u bëre shkeles i ligjit. Shpeshherë dëgjojmë të flasim për vese të vogla, për shembull pirjen e duanit, alkoolit, portacia, të nxehurit, thashë themet, gënjeshtrat e vogla, betimet e pambajtura, ose shkelje të vogla të ligjit të moralit, dhe për këto flitet si diçka të vogla të padenja por të konsideruar. Ndoshta ka edhe nga neve të krishterët që i konsiderojmë këto si vese të vogla. Dhe do dim se të gjitha këto vese bien ndesh me ligjin dhe moralin ton të krishterë. Mundet që neve t'jemi shmangur rënjeve të mëdha, të kemi kapërcyer pengesa të mëdha në fushën shpirtërore. Por kjo nuk do të thotë se do të ndalojmë këtu. Asgjë të tjerat që neve mund t'i quajmë të vogla, janë vërtet të vogla dhe nuk përbëjnë rrezik për shëndetin ton shpirtëror. Shumë shembuj nga jeta e përditshme na vërtetojnë të kundërtën, se gjërat të vogla, gjërat të cilat nuk i dha rëndësi, ato bën dëme shumë të mëdha. Për shembull, tregohet një herë se si një oficer entuziast kaloroi me kalin e tij në fushën e betejës, por kali i tij u rrëzua, ai u vra, ushtarët e humbën drejtimin dhe lufta u mund. Dhe nuk ishte mungesa e trembërisë së oficerit dhe të ushtarëve, por ishte rrëzimi kalit. Dhe kali ishte rrëzuar sepse një nga patkonjt e tij kishte ikur nga këmba dhe sepse vetëm një gozhd mungonte nga ky patkua që nuk ishte vënë kujdes. Pra, për një gozhd që nuk ishte parë në patkuan e kalit, humbi gjithë betejën. Ne flasim dhe për raste të tjera. Për shembull, një avion u rrëzua dhe kur u ekzaminuam shkaku i rrëzimit të avionit, u pa sepse nuk ishte regjistruar një vit e vogël dhe kjo kishte sjell defektin dhe shkatrimin e avionit dhe është shkatrimin dhe humbjen e jetës së shumë njerëzve të tjerë. E kemi shumë raste të tjera të cilat nuk do të dilte koha që neve ti përmendim për të parë se si gjërat e vogla, të cilat nuk ju dhanë rëndësinë e dur, ato bën shkaqe për fatkesi të mëdha, tragjedi të mëdha. Por le të shikojmë edhe në trupin ton. Shikojmë që ndonjëherë trupi na jep disa shenja dhimbje të vogla. Shpeshherë fatkesisht ne nuk i kushtojmë rëndësi, por këto dhimbje të vogla që janë sinjale që na jep trupi ton mund na tregojnë për sëmundje të cilët mund të jenë dhe vdekjeprurëse. Dhe kur një njeri që ka të tilla shqetësime nuk i jep rëndësi, pastaj dëgjojmë se ai pati një vdekje të papritur. Por shikojmë se mikrobet, viruset, të cilat janë shumë të vogla ku ne nuk mund t'i shikojmë as me sy tan, po vetëm me mikroskop, sa dëme të mëdha bëjnë. Pra, duhet të pasur kujdes, sepse ato gjëra që duken të vogla, madje të pandjeshme dhe të pa, si them, kritikueshme nga një sy i përgjithshëm, ato mund të krijojnë probleme shumë të mëdha. Dhe problemi është kjo se në rrugën tonë toksore, shkaqet e vogla kanë shpesh pasoja të pariparueshme dhe tronditëse, siç përmendëm më sipër. Por sa më tepër këto kanë impakt në jetën tonë shpirtërore. Dhe cilat janë këto të vogla që po nuk u vëzhguan dhe u përballuan pasojat e tyre janë katastrofike sepse ndërpresin formimin e karakterit ton shpirtëror dhe na shmangin nga rruga shpirtërore dhe nga rruga e shpëtimit. Për shembull, le ti marrim në analizë. Dikush nga ne mund të ketë një përtaci në bërjen e një pune. Por shikoni çfarë thot shkrimi i shenjtë. I mallkuar ai që i bën me përtaci punët e Zotit.
Mund kemi një inat, një dëshirën ton për të këmgullur në pikpamje tonë. Por, ky inat, ky zëmërim, mund shkaktoj dëme shumë dhe. Shikoni që farë thot Zoti. Është thënë mos vra, por unë për e them, edhe ai që zëmërojt pashkak me vlajnë e ti, ai ka bërë mëkatin e vrasjes. Ose, kemi një dëshirë për të marë informacionet të tjerve, të cilat nuk na interesojnë. Por çfarë thot Krishti? Hipokrit. Hiqë më parë trarin nga syrit, pasaj shiko ashkën në syrin e tjetrit. Ose kemi doza xhelozie, pra kemi xhelozi, kemi cmir për punët e tjerëve. Dhe kjo shfaqet me pamjen tonë të fytyrës, me turitë e varur, madje edhe brenda një ambientit në gusht familjar. Ose kemi pretendime egoiste, dëshirën për të qenë gjithmonë të parat, për të thënë fjalën tonë, e të tjera e tjera. Pra, të gjitha këto janë dobësi të karakterit njerëzor dhe pothuajse të gjithë njerëzit i kanë në mosnjërin tjetër nga këto dobësi, por fatkeqësisht nuk i kushtohet shumë rëndësi. Madje këto anashkalohen, janë si gjëra të përditshme. Por problemi është se duhet pasur kujdes se si thamë më para, nga gjërat e vogla vijnë gjërat e mëdha. Dhe fjala e Perëndisë është e qartë. E shkel në një pikë është fajtor në të gjitha, thot apostulli Jakovi. Dhe shikoni çfarë thot urtësia e Sirakut. Kush përbuz gjërat e vogla, për së shpejti bëhet i varfër. Pra, ka edhe kundërshtime. Po a është e mundur që njeriu t'i largojë të gjitha metat e tij, të cilat i ka dhe trashëguara, i ka dhe të fituara? A do të bëhemi shenjtor, mund të themi. Pastaj, kush nuk ka të meta, mjafton të mos jenë të mëdha. Mjafton që njeriu t'i shmanget shkarjeve serioze, por le t'i shohim të gjitha këto arsyetime në mënyrë më direkte dhe do të kuptojmë se jemi në rrugë të gabuar. Nëse këto janë të vogla, ashtu siç mund t'i konsiderojmë neve, realisht do duheshim përpjekje të vogla për t'u azgjësuar. Por nëse nuk jemi në gjendje që neve të azgjësojmë dhe të largojmë një nga këto veset dhe dobësitë e karakterit ton, atëherë tregon se këto dobësitë të vogla kanë fuqi të madhe tek neve. Dhe këto na pengojnë për të vajtur te Krishti, i cili është i përsosur, është i shenjtë. Zoti i bëri thirrje të gjithë të krishterëve. Boni të shenjtë ashtu si dhe Ati juaj është i shenjtë. Pra Zoti nuk na do thjesht të mirë, por na do të shenjtë. Dhe në mbretërinë e Perëndisë nuk do të hyjë asgjë mëkatare, si e madhe ashtu dhe e vogël. Të voglat janë vërtet të rrezikshme, sepse nuk i vëmë re, madje si shtam i justifikojmë. E vogël është temi, sprish punë, nga sendet dhe nga gjërat e vështira dhe të mëdha duhet të ruhemi. Por mos vallë ato që ne i konsiderojmë të vogla mbeten të vogla. Për shembull, një pluhur që ka hyrë në sy, një gjëmb i vogël që ka hyrë në këmbë, natyrisht nuk do të na çonte në vdekje, por do të na vështirësonte të shikonim rrugën dhe të rrezoheshim ose të esnim drejt. Po ashtu një temperaturë për shembull që mund të jetë 37 gradë, nëse neve nuk i vëmë rëndësi, ajo mund të jetë një temperaturë që mund të shkojë në një komplikacion dhe mund të dëmtoj shëndetin tonë. Por, do të dim se të voglat janë të rrezikshme, sepse pas tyre do të zhvillojnë gjërat më të mëdha. Të vogla janë ato që shkaktojnë dinakrisht erozionin në gjithë ndërtesën shpirtërore. Dhe le të shohim disa raste. Për shembull, disa dhomotitje të vogla ose thashetheme të vogla krijojnë probleme shumë të mëdha. Krijojnë sherrë, krijojnë ndarje, krijojnë përçarje, krijojnë zënka, krijojnë edhe vrasje. Për shembull, ju keni dëgjuar që dikush vrau dikë dhe thuhet që e vrau për motive të dobta. E kush janë motivet e dobta? Për një fjalë e thënë në inat të sipër, për një sharje. Dhe kështu mbas sharjes vjen zënka, mbas zënkës vjen vrasja. Prandaj duhet pasur kujdes, sidomos në fjalët. Fjalamani budallat do të rrëzohet, na thon fjalët e urta. Gjua që nuk frenohet, shpejt do të cili shpërdorime, thashetheme, shpifje, gënjeshtra, tradhti të sekreteve dhe të gjitha këto sigurisht nuk janë të vogla dhe të parëndësishme. Për shembull, shikoni Juda Iskariotin. Juda Iskarioti, i cili arriti të tradhtojë Zotin për 30 monedha argjendi, nuk e filloi këtë tradhti me njerë.
ai vjetë nga pak nga kuleta që i kishte lënë Zoti për menaxhim. Dhe duke vjedhur nga pak si ai miu i vogël që vjedh atë vajin, ai pasaj arriti që të shiste Zotin për 30 monedha argjendi, për 15 dollar ose si të themi 15 mijë lekë. Dhe këtë bëri sepse ai nuk i vuri fre asaj dobësisë për të marrë ato 100 darkat nga ajo kuletë e varfër që kishte Zoti dhe apostullit. Por le të japim edhe një shembull tjetër nga një ngjarje tragjike që ka ndodhur në historinë e krishterimit. Në datën 29 maj të vitit 1453, ra Konstantinopoli. Konstantinopoli ishte kryeqendra e krishterimit në lindje, një perandori 1000 vjeçar, e themeluar që nga Konstantini i Madh. Dhe e dini pse ra qyteti i Konstantinopolit që sot quhet edhe Stamboll? Jo nga trimëria e ushtarëve dhe të perandorit, përkundrazi, të gjithë luftuan me një guxim të pa parë. Por ishte haruar një portë e vogël, Kerka Porta quhet, porta e vogël. Dhe nga ajo portë dikush tradhtoi dhe i tregoi rrugën turqëve, të cilët hyn nga ajo portë, hyn brenda qytet dhe pastaj pushtuan qytetin dhe shkatruan atë perandori 1000 vjeçare. Pra, duhet pasur kujdes se ato deriçkat e vogla, që ne shpesh erë i lëm pa kujdes dhe këtu e flasim për shqisat e trupit ton, pra të shikuarit, të dëgjuarit, të nuaturit, të prekurit, shpesher ato bëjnë që të vinë tundime të mëdha. Dhe indiferentizmi nga gjërat e vogla bëjnë që të bjen kështjella të mëdha, pra të kemi rënje të mëdha morale. Por le ta shikojmë edhe një aspekt tjetër natyror. Për shembull, shikojmë ortekun i cili fillon të bjerë. Në fillim fare, ai lëviz shumë nga dalë dhe nuk kuptohet rruga e ti. Por dal nga dalë, ai duke marrë shpeci, pastaj bëhet i vrullshëm dhe merë çdo gjë për para dhe shkatron çdo gjë. Kështu që rëshqitjet e vogla morale, një shikim me lakmi, me epsh, një fjalë e dëgjuar nga kureshtja, një thashethem, një shpifje e të tjera gjëra si këto mund të sjellin probleme shumë të mëdha dhe vdekeprurse për shpirtrat tonë, por edhe për jetën tonë. Të voglat janë të rrezikshme sepse mund të regjistrojmë dhe të anullojnë të gjitha preferencat që ekzistojnë. Le të jap një tjetër shembull nga jeta e njerëzve të cilët kanë rënë në rënje të mëdha morale. Për shembull, një vajzë tregon se si u bë prostitut. Ajo tha në dëshminë e jetës vetë se filloi kur ishte e vetme në shtëpi të shikonte filma pornografik. Dhe duke i parë këto filma pornografik, ajo ato që shikonte dëshironte dhe t'i kryente. Por dal nga daltot unë u shoqërova me shoqëri të egra, të cilët abuzonin tek mua, më keqtrajtonin dhe më impononin dëshirat e tyre. Dhe dal nga dal, unë e gjeta veten një prostitut. Pra, duke parë thjesht disa filma pornografik në shtëpi, ajo arriti u bëhet një prostitut. Nuk është vetëm ajo, janë shumë të tjerë si punë e saj, të cilët janë bërë prostituta ose kanë tradhtuar bashortet dhe bashortet e tyre thjesht duke parë televizor ose kanë bërë veprime mëkatare me trupin e tyre, me veten e tyre. Pra, të gjitha këto fillojnë nga gjërat e vogla. Prandaj duhet pasur kujdes. Shën Kozma Jetolis na ka thënë një profeci domethënëse e cila është realizuar në kohët e sotme. Do vi koha, kishte thaj, që në shpirt tuaj djalli do flasë nga një kuti dhe briri do t'i ketë në çati. Shën Kozmaj po fliste për televizorin, i cili është një teknologji shumë e lartë dhe një ndihmë shumë e madhe për njerëzim. Por keq përdorimi i televizorit nga njerëz që duan të elmojnë psiqikën, shpirtin dhe shkatrojnë jetën e njerëzve ka sjellë shumë fatkesi. Dhe mos menaxhimi i televizorit ose internetit sot, mund themi që është kontaminimi më i keq që i bësh shoqërisë njerëzore. Por njerëzit të cilët janë të pajisur me virtute të rralla, me aftësi të rralla, shpeshherë nga gjërat e vogla në karakterin e tyre, ata nuk arritën të shkëlqejnë, nuk arritën të përmbushin qëllimin e tyre. Dhe veset e tyre, për shembull, dikush ishte pianes, dikush ishte kumargji, dikush ishte lakmiqar, të gjithë këta
dështuan pra nga gjërat e mëdha që ishin thirrur për të bërë, sepse nuk i dhanë rëndësi gjërave të vogla. Duhet pasur kujdes, se neve nuk mund themi që kjo është e vogël dhe e parëndësishme dhe kjo është e madhe dhe e rëndësishme. Kur bëhet fjalë për ligjin moral që na i ka mësuar Zoti dhe kisha vazhdon dhe na i transmeton gjatë gjithë shekujve në brez pas brezi, ne nuk e kemi këtë aftësi dhe nuk e kemi këtë të drejtë të themi që kjo është rëndësishme, kjo është e parëndësishme. I gjithë ligji moral është i lidhur fort me njëri tjetrin si halkat e një zinxhiri. Dhe kjo ndodh edhe në organizmin tonë. Për shembull, organizmi ynë, trupi ynë është bërë nga organe të ndryshme, të cilët kanë një jetë aktive të veçuar, por dhe të përbashkët. Pra, kur një nga organet e trupit tonë dëmtohet, gjithë trupi ka problem dhe ka shqetësim. Prandaj, kështu ndodh edhe me ligjin moral. Në qoftë se një nga ligjet morale nuk zbatohet, atëherë është prishur gjithë struktura e ligjit moral dhe kemi shkelur të gjithë ligjin. Prandaj duhet pasur kujdes. Ndarja, veçimi, përzgjedhja e mesazheve të ungjillit nuk mund na shpëtojnë nga gjykimi i Perëndisë. Prandaj apostulli Jakovi thot, nga njëti burim vinë të gjitha të vërtetat e ungjillit. Dhe ai që porosit mos vrit, i njëti nëpërmjet po apostullit të tij thot, mos gënjeni njëri tjetrin. Po ashtu, nëpërmjet apostull Pavli thot, ruaj veten të pastër, pra mos kurvro. Fatkesisht, shikojmë që ka të krishterë të cilët përpiqen të bëjnë dënjet kishtare, të shkojnë në kish, përpiqen të mos vjedhin, përpiqen të mos bëjnë keq kujt, të mos vrasin e tjera tjera, këto janë mëkate të rënda që i dëgjojmë, por bëjnë një jetë jo të ndershme dhe jo morale. Dhe për ku e kanë fjalën? E kanë fjalën për bashkëjetesën. Bashkëjetojnë pakuror. Dhe këtë nuk e quajnë të rëndësishme, sepse sot njerëzimi nuk jep rëndësi martesës, aq më tepër martesën në kishë. Njerëzit sot bëjnë një jetë të lirshme sipas tyre, që është një shturje morale, pra bashkëjetojnë, jetojnë si TV dhe këtë e quajnë një gjë jo të rëndë. Kur e bëjnë të gjithë, pse mos ta bëjmë dhe ne? Por për moralin ton të krishter, bashkëjetesa pakuror, pa kryeministrinë e martesës, pa marrë bekimin e Zotit nëpërmjet të kishës dhe klerikëve të kishës ortodokse, është mëkat dhe mëkat i kurvërisë dhe të ndanë nga Krishti. Boll vetëm këtë nëse ke, je në një rrugë shumë të gabuar, je i ndarë nga Zoti, je pre e demonit kurvërisë dhe nëse des papritur, atëre mjafton ky mëkat që ti mund të justifikosh në emër të dashurisë, në emër të ndeshmërisë, por me afton ky mëkat, pra mbashkëtesa pakuror, ty të çon në ferr. Prandaj kini kujdes dhe mos bëni rolin e mësuesit, e teologut, e gjykatësit. Ka të tjerë njerëz që i bëjnë dhe gjykatësin e bën Perëndia dhe Perëndia thot, nuk do të gjykoj unë, thot Krishti. Po do të gjykoj fjalën që kam thënë unë. Pra, si do na gjykoj Zoti? Nuk do na gjykoj në preferencat e tij. Ai do na gjykoj në bazë të fjalës. Mos kurvro, mos thye kurorën, mos gënje, mos vjedh. Prandaj, duhet bëjmë kujdes, sepse në qoftë se neve bëjmë disa veçime nga porosit e Perëndisë dhe disa i quajmë të rëndësishme, disa i quajmë të parëndësishme, atëherë ne kemi prishur gjithë halkën ose halkat e porosive të Zotit dhe kështu e kemi shkelur të gjithë ligjin. Dhe kjo nuk do të na çojë neve në atë pjekurinë shpirtërore ose si thotë dhe apostulli Pavli, në moshën e plotësisë Krishtit, pra në të burrin e Krishtit, pra bëjmë shenjtor. Por çfarë duhet bëjmë? E thash dhe më përpara, të gjithë neve kemi vese, dobësi, të trashëguara, të fituar. Nuk duhet thjesht një studim i sipërfaqshëm dhe konvencial, por i ndërgjeshëm dhe i imët që të dallojmë dobësitë dhe mëkatet tona personale. Për shembull, kur një pickim i ndërgjegjes na vjen dhe duhet dini se ndërgjegja është gjykatorja e Zotit brenda secilit prej nesh dhe ndërgjegja për ata që kanë ndërgjegje gjithmonë është një këmban. Sa herë që bëjmë diçka të gabuar, edhe thjesht me mendim, aq më tepër me fjalë dhe veprim, ndërgjegja i bie fort këmbanës. Dhe njeriu e ndjen ndërgjegjen, e ndjen se një z i thot brenda s'ti je gabim, je gabim. Kur e dëgjojmë zërin e ndërgjegjen, nuk duhet ta shohim ndërgjegjen. Por më njëherë duhet jemi aktiv, pra të shikojmë dhe
të qortojmë gabimin ton, të karakterit ton, edhe ta korrigjojmë atë. Ose kur dikush nga njerëz dhe tjerë na i bën të qartë një nga dobësit e karakterit ton, nuk duhet fillojmë të justifikohemi, por dhe të përpiqemi të fshehim gabimet tona. Por neve duhet të reagojmë, madje duhet jemi mënjohës ndaj këtyre njerëzve. Prandaj dhe dikush thot, o Zot, më shumë falenderoj për armiqtë e mi, sepse armiqtë më treguan dobësit që kam, dhe duke më mësuar për dobësit që kam, ata më nxitën që unë të korrigjohem. Shpesher miq nuk e bëjnë këtë sepse na trajtojnë me përkujdesje, por kjo është një përkujdesje mëkatare, sepse në qoftë se unë dua një person dhe nuk i them të vërtetën, atëherë unë nuk e dua atë person, përkundazi e dëmtoj atë. Prandaj dashuria është bashkulltare me të vërtetën. Justifikimet që ne bëjmë për dobësitë tona ose shmangjet, kur është fjala siç thash për dobësitë e karakterit ton, denoncojnë frikën që kemi ne ndaj vetes tonë. Dhe ne duhet të gjejmë guxim për të gjetur atë thëmbrën e Akilit, dhe dallojmë atë deriçkën e hapur që mund të na futet e keqja. Të gjithë kanë një thëmbër Akilit, dhe jo dini historinë e Akilit, kjo është vjen nga filozofia greke, dhe Akili pra ishte një njeri gjysmë perëndi gjysmë njeri, i cili kishte një dobësi në thëmbrën e tij. Dhe dim që Akili aty u vra në thëmbrën e tij. Pra, edhe djalli shikon një dobësi që kemi në karakterin ton. E kemi trashëguar, e kemi të fituar nga jetë. Aty ai godet. Prandaj ne duhet jemi të ndërgjeshëm për atë dobësi të karakterit ton dhe aty duhet përforcojmë, siç përforcojnë muret e një kështjelle. Sepse gjithmonë armiku gjen pikën e dobët kështjellë dhe atje godet. Kështu bën edhe djalli. Dhe djalli na hetton në të gjithë aspektet e jetës sonë, në çdo çast, dhe ai përpiqet të gjejë një dobësi, një thëmbër Akili dhe aty të na godasi, ose një deriçkë të hapur që siç tham janë në këto shqisat që ne shpeshher nuk i vëmë kujdes. E keqja e karakterit ton duhet të likuidohet dhe goditet me këmbëngulje. Reagimi duhet jetë, si themi, i kujdesshëm, vendimtar dhe metodik. Në fillim betejë do të jetë e ashpër, sepse armiku më i madh që kemi ne dhe kundërshtari më i madh që kemi ne është vetja jonë. Dhe kërkohet të bëhet një betejë jo për një ditë, por për gjithë kohën, ndoshta deri në fund të jetës sonë. Dhe për shembull, ne kemi tendenca të themi fjalë të kota. Por, çfarë duhet bëjmë? Duhet bëjmë të kundërtën asaj. Duhet të gjejmë një periudhë heshtje dhe do t'i vëmë një kanon vetes sonë që nuk do të lejojmë gjua, që është një gjymtyrë kaq e vogël, por sjell dëm e kaq të mëdha, ashtu siç thotë apostulli Jakovi, një flakë e vogël ndez një pyll të madh, t'i vëmë fre para gjuhës sonë që ajo mos të flasë. Një shenjtor bënte këtë veprim. Ai për t'i vënë fre gjuhës, këtyre fjalëve të kota që ne i themi çdo ditë, ai i vinte një gur që mos ta lejonte gjuhën që të fliste. Por, ndoshta nuk mund bëjmë këto veprime ekstreme. Por, kujtojmë fjalët që tha Zoti. Kujdes, do të jep një llogari për çdo fjalë të kotë që keni thënë nga goja. Dhe duhet dini se kur shpirti njerëzor largohet nga trupi dhe ai ngjitet për tek Zoti, ai hetohet nga doganat. Doganat janë rreshtat demonësh që sundojnë ndërmjet qiellit edhe tokës, janë demonët e ajrit. Dhe do dini se dogana e parë është dogana e fjalëve të kota. Pra, që aty do të fillojmë të kontrollojmë nga demonët. Në doganën e parë, në fjalët e kota që ne nuk i vëmë rëndësi. Për shembull, kemi një tjetër dobësi, kemi një kurreshtje për të parë problemet e tjetrit. Por çfarë duhet bëjmë? Duhet që t'i themi Zot, mos më jep frymë kurreshtie, dhe të mos interesohemi për gjërat e të tjerëve. Por kemi një dobësi tjetër, kemi një ndjeshmëri të madhe të zmallimit të unit. Pra gjithmonë ne na duket vetja se diçkemi, diçkemi. Por si thotë apostolli Pauli, pse bën sikur ato që i ke nuk i ke marrë? Pra i ke dhurat nga Perëndia, edhe nëse ke një pamje të bukur fizike e ke nga Zoti. Edhe nëse ke diçka më intelektuale se tjerët, po e ke nga Zoti. Edhe nëse ke një pasuri, e ke trashëguar nga familja ose e ke marrë me një punë të ndeshme, prapë e ke nga Zoti, sepse çdo gjë vjen nga Zoti. Dhe prandaj duhet kemi një mendje të përurur, sepse sot je, nesër nuk je. Mos u gëzoj gëzuar, mos u i dhëruar
thotë urtësia e popullit. Prandaj duhet pasur kujdes. Por shpesh herë neve dish na duket vetja. Atëherë ne duhet luftojmë me egoizmin ton. Egoizmi është lidhur me krenarinë. Dhe krenaria të çon në gjakdhësi. Pra gjithmonë jep të drejtë vetes, gjithmonë kërkon të kontrollosh të tjerët. Gjithmonë kërkon që fjala jote të dëgjohet, dhe si mund ta kapërcim këtë? Duke e përulur veten, duke u nënshtruar ndaj autoritetit që kemi. Për shembull, nëse jemi nxënës, duhet të shtrohemi autoritetit të mësuesit. Nëse jemi fëmijë, autoritetit të prindrit, por edhe brenda familjes, gruaja duhet të nënshtrohet burrit dhe burri duhet të nënshtrohet perëndis. Pra, duhet të mësojmë të nënshtrohemi, të përulemi, sepse vetë Zoti Jezu Krisht është i përulur. Ai tha, "Mësoni nga mua që jam i butë dhe i përulur nga zemra." Dhe nuk janë gjëra të leta këto. Një tjetër shenjtor çfarë bënte? Ai pagonte njerëzit që të shpifnin për të që ai duke dëgjuar sharje për veten e tij të përulej. Dhe sot thot dikush tjetër, kjo gjë bëhet pa pagesë, sepse njerëzit janë të prirur për të thënë shpifje, pra na ndihmojnë neve duke shpifur për ne pa pagesë, pra ata në një farë mënyrë na bën një punë shumë të mirë dhe punë shumë të madhe nëse dim ti përdorin shpifjet e tjera, sepse ato na ndihmojnë të përulemi. Kjo do thot një betejë vazhdueshme, metodike dhe këmbëngulëse, tham. Është e vërtetë se shumë herë ndjejmë një dëshirë për përsosmëri. Lexojmë jetën e një shenjtori për shkakun dhe duam bëhemi si ata dhe na hyn një dëshirë që të arrijmë në këto maja virtuti. Por nuk bëhet kjo me një vrap, bëhet me një hap të vazhdueshëm. Edhe kur lexojmë jetën e një shenjtori, duhet kuptojmë se shenjtori ka qenë njëri si ne, me miq dhe gjak si ne, me probleme të karakterit si ne, por shenjtorët luftuan çdo ditë, e shfrytëzuan kohën në çdo çast. Kështu duhet bëjmë dhe neve. Ne nuk duhet ta shikojmë shenjtorin në majën e virtutit, por duhet të shikojmë se si ajo ngjit nga pellgu i moçalit dhe drejt majave të virtutit. Kështu duhet fillojmë dhe ne të imitojmë shenjtorët. Por ka raste që brenda nesh vjen një zë tjetër, një zë kundështar. Nuk dua më themi, ose nuk mundem më. Jam njeri, si gjithë njerëzit e tjerë, dhe neve kshu mendojmë se justifikohemi, pra shfaqemi edhe një ndjenjë përurësie. Për shembull dëgjojnë që bisedon me të krishterë, thonë, unë jam një njeri mëkatar, po mirë, qofse e mëkatar, çdo thot. Do thot që Zoti thot, bravo që ti je mëkatar, dhe botë që theje mëkatar, do të shpëtosh jo. Qofse e mëkatar, pendohu, dhe kërko falje nga Zoti. Pra, në qovë se neve justifikojmë veten, kjo nuk na justifikon. Dhe duhet një përleshje e ashpër me veten tonë, sepse vetëm kështu ne mund ta mundim veten. Asnjëherë mos të justifikojmë veten, por gjithmonë ta godasim veten ashpër atë. Ndryshe nuk kemi për të korur fitore ndaj armiku më të madh që paradoksalisht është vetja jonë. Ndeshjet shpirtërore, sidomos me veten, kurrëzon me sukses vetëm kur bëhen nën vështrimin dhe hirën e Perëndis. Pa hirën e Perëndis asgjë nuk mund të bëjmë. Vetë Zoti Jezu Krisht na i tha, pa mua nuk bëni dot asgjë. Prandaj, është një çudi. Merë njerëzit edukohen që nga fëmijëria, në kopësht, në shkolla, edhe në qendra kulturore, por prap dalin të paedukuar. Pse? Sepse djalli i vjedh njeriu të gjithë atë që ka marrë nga edukata njerëzore. Pra nuk mjafton vetëm edukata njerëzore. Duhet hiri i Perëndis, duhet mësimi i Zotit, duhet fuqia e Zotit që ne të bëmi qenie të moralshme. Prandaj, pa Zotin, pa kishën, pa katekizmin, pa misteret, nuk mund të bëjmë një jetë të moralshme dhe nuk mund ta korrigjojmë karakterin ton dhe dobësinë ton. Kështu që të dashur më Krishtin, duhet të bëjmë kujdes. Duhet të bashkohemi me Zotin. Dhe kur lutemi, mos jemi hipokrit, të paktën me Zotin. Kur lutemi vetëm për vetëm me Zotin, pra ta e shumë e rëndësishme që të krishterët të gjenë edhe pak kohë të jenë vetëm me Zotin. Si tha dhe Krishti, kur do t'i lutesh Atit, mbyllë dhomën tënde dhe lutu Atit në fshetësi. Fjala ka dy kuptime, do me thënë, mbyllë dhomën tënde, gjej një vënd të fshehur nga sytë njerëz që nuk të shqetësojnë, por mbyllë dhe në zemrën tënde. Dhe atëherë fol me Atin. Dhe kur flasim me Zotin duhet jemi të sinqertë. Ashtu si shkojmë te mjeku dhe kur na thot mjeku "Çvishu", do çvishemi dhe zbulojmë trupin ton edhe në vende delikate, në vende turshme, sepse do t'rregojmë, sëmundjet që kemi dhe problemet që kemi.
Të njëjta gjë duhet bëjmë me Zotin. Ti tregojmë dobësit tona. Zot, jam inaçi, jam lakmiqar, kam epsh, kam dobësi, kam armiqsi, kam xherozi, kam këto vese. Të lutem, Zot, më ndihmo. Dhe Zoti ndihmon atë që është i sinqert. Por ai që shfaqet me hipokrizi, edhe Zoti i përgjigjet me hipokrizi. Dua të ndalojmë edhe diçka tjetër. Shpeshherë prindrit nuk japin rëndësi gjërave të vogla që shohin te fëmijët e tyre. Ndoshta ata kënaqen për rezultatet e tyre në mësime, rezultatet në sport, por i përligjin dhe marifenet që mund bëjnë për shembull duke lozur me dikë, duke bërë hile, ose nuk japin rëndësi mënyrës se si ata shprehen, si shajnë, si fyhen, mosgatishmërinë e tyre për shërbime të vogla edhe brenda familjes, një lloj egoizmi, xhelozie të smire edhe me shoqërinë e tyre, edhe në shkollë dhe kudo. Dhe nuk japin rëndësi. Madje ka prindër që mburren për fëmijët e tyre që fëmia ime është i zgjuar, fëmia ime di të gënjej, fëmia ime di të mashtroj, fëmia ime di t'ia hedhë tjetrin, fëmia ime di ta rrafi tjetrin. Por këta prindër këta po bëjnë një gabim shumë të madh, sepse nëse një ndërtesë fillon dhe që nga themeli i saj ndërtohet gabim, ajo patjetër do përfundoj gabim dhe duke qenë shtrëmbër do të rrëzohet. Prandaj duhet pasur kujdes që kur është filiz njeriu, pra që kur është i vogël, që në atë moshën e tij të vogël të njom si trupore dhe shpirtërore, atij duhet i jepet drejtimi. Shikoj çfarë bëhet në fushën botanikës për shembull. Ai bujku shkon edhe merr atë filizin e njom të domates ose të një bime tjetër, edhe i vendos një shkop dhe e lidh, nuk e lidh që ta kpusi atë bimën, por e lidh që ta bashkangjiti me shkopin që ata eci drejt. Kështu edhe fëmia, që ku është i vogël, duhet mësohet me ligjin, me moralin e krishterë. Prandaj, prindi është edukator i parë për fëmijës, dhe në munges të prindrit, duhet ta bëj nuni i cili ka marë përgjësin të mësoj fëmijën, të cilin ai e paraqiti përpara Zotit. Duhet i çojmë fëmijët në mësimet e katekizmit. Duhet i çojmë të kishërohen. Dhe kështu pra, fëmijët duke u mësuar dhe mbi të gjitha duke parë prindrit, sepse fëmia është, si them, imitimi i prindit, është pasqyrë e prindit, këta fëmijë do të rriten mirë moralisht, sepse nëse një fëmijë nuk rritet mirë moralisht, sado investimet kesh bërë tek ai për të mësuar dituri dhe shkencë, por ai pospati moral, ai do shkatrojnë fillim fare veten e vet, prindit e vet, familjen e vet, pastaj edhe gjithë shoqërinë. Kështu që të dashur më Krishtin, duhet bëjmë kujdes dhe duhet luftojmë jo vetëm neve, që jemi të rritur, por do fillojmë t'i vëmë kujdes gjërave të vogla që tek mosha fëminore dhe kjo është përgjegjësia që kanë prindrit. Prandaj ti je prind, nuk është thjesht të bësh disa fëmijë, se këto fëmijët i bëjnë edhe kafshën ndonjëherë. Ata kanë më shumë kujdes për pjellën e tyre se sa ndonjëherë njerëzit, por të edukosh një fëmijë. Dhe kjo është përgjegjësia më e madhe dhe patjetër që është e vështirë, po jo e pamundur. Dhe Zoti thotë, sillin tek mua fëmijët. Pra duhet i çojmë fëmijët tek Zoti dhe të bashkëpunojmë me Zotin që të formojmë karakterin, moralin e këtyre fëmijëve dhe mbi të gjitha karakterin dhe moralin ton. Prandaj të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision dhe duhet kemi kujdes. Sepse gjërat e vogla tregojnë se sa besnik kemi në gjërat të mëdha. Pra, nëse do jemi besnik në gjërat vogla në të tokë, Zoti na besoj gjërat të mëdha në qiell. Por nëse ne do neglizhojmë për gjërat e vogla në këtë tokë, Zoti nuk na besoj gjërat e mëdha në qiell dhe kjo nuk është në interesin ton. Prandaj duhet i lutemi Zotit. Duhet i themi, dhurona të lutemi besim, entuziazm, përpjekje që të nxisim veten tonë dhe të kapërcejmë vogëlsit tona, dobësit tona, veset tona të vogla, apo dhe të mëdha, dhe të ecim vendosmërisht dhe pa u lëkundur deri në majat më të larta të virtutit, me fuqinë tënde o Zot, që je fitusi i fituesve. Amin. Tu të dashur më Krishti, mendoj ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim. Amin.